Gjithnjë jem kujdes që kërkrim do një detyr me pas sa ma pak humbje. Jem interesu për jetën e bashkëftarëve të mi. Por përvoja e parë, si themi situata e parë, kër ne jemi, po flasë për njësin time, kër jemi balafaqu me forcat e armikut, distancë, flasim për distanca, dikujt i do këtë exagerim, po flasim për distanca 2-3 metra. Edhe në situatë të tillë më është plagosur ushtari, Fatmir Hoti. Edhe për cënë isha i bindur që nuk kam e te kalu atë situatë, ishte shumë rëndi plagosur në kokë. Kurse ne ishim në, themi, në fazën e përparimit, ne po depërtonim thellë në territorin që kontrollojmë nga forcat serbe, ishim në avantazh. Edhe tani vjen një moment, a duhet të ndalojmë komplet operacionin, komplet aktivitetin për bashkëftarin, për cilin ne krijuam bindjen që nuk ka mundësi me mbijetu. Apo të prap ishte ajo shpresa që ndoshta ndihma jon sa do vogël në ato rrethana ai do të shpëton. Edhe unë ndaloj, do thotë ndaloj përparimin e njësisë dhe i baj gjitha angazhimet që t'i japim ndihmën e parë, thras me urgjencë mjekët nga thellësia dhe fal kësaj ai djalë sot vazhdon me jetu, ka kriju familje, ka kriju studimet, punon, drejton makinën, edhe thjesht është pjesë e gjitha këtyre zhvillimeve që ne po jetojmë. Jam i lumtur, do thotë që kemi arrit në çdo situatë ta tregojmë kujdesin më të madh për bashkëftarët tanë, dhe gjithnjë misionet tona kanë pas një epilog pozitiv me të cilat jo vetëm unë, po bashkëftarët, kolege, struktura komandose mburëm. Zoti Quni, kishim dëshirë dhe do të kishim dëshirë prap diskutonim dhe besoj që do diskutojmë prap në një emision të radhës. Ishte kënaqësi t'ju kem në studio dhe të rrëfeni çdo gjë nga betejë koshorës, nga lufta koshorës, si njihet vërtet feri, vërtet i serbëve, dhe asë më tje për të bisedoj dhe të ndani gjera ekskluzive nga një kolonel si ju i dëshmuar, dhe më thonë e luftën e fundit, dhe tashme natyrisht si deputet. Ju falenderit shumë dhe ishte ndere dhe knasi për ne. Shumë falenderit, profesor. Ne biseduam para emisionit, kanë metë edhe shumë momente, pa i tregu, pa spjegu, për rolin e shumë djemve, shumë vajzave, ndoshta do momente asë nuk imi arrit fare me im dzerne si përfaqe, por nga fakti që ju keni kaq interesim të madhë, kretë në fond, unë kam një dhoratë për ju. Kapelat e tila në brigadën e 38 kanë qenë gjithsej 2. Këto kryesisht janë bartë nga njësitë elitare që kryjnë operacionin natën. Një të tile ka pas Agim Ramadani, të cilën tani unë e kam në posedim, edhe kjo është kapela ime personale, të cilën unë e kam përdojrë gjatë disë operacioneve, edhe me gjithë dëshirë do t'ju dhërë juve. Për respektin që po të regoni, për historinë, për të kalumen tonë, edhe për betene lavdishme, betene kusharës. Falënderit komandant, falënderit shumë, falënderit shumë. Kjo është një dhuratë shumë e veçantë, jo vetëm për mua, por për emisionin dhe mos do është një motivim shumë i madh që ne të ndjekim një rrugë të pasqyrojmë sa më mirë jo vetëm figurat historike, po historinë, aq më tepër kur kjo kapele ka qenë bashkulltare e një lufte të lavdishme dhe një epokë shumë lavdishme pjesë të cilës keni qenë edhe ju. Gazetën Demos mund ta ndiqni edhe në kanalin në YouTube.